Me një projekt të hartuar nga bashkia Lezhë prej ditësh punohet për ndërtimin e shëtitorës së re Shëngjin-Kume me gjatësi 1.5 km dhe gjerësi 5 metër, zgjatim ky i shëtitorës ekzistuese. Gradualisht punimet po afrohen fundit, thuajse ka përfunduar segmenti i shëtitorës në afërsitë e plazhit dhe punohet në zgjatimin e saj deri në Kune. Ndërtimi i shëtitorës së re synon krijimin e një peizazhi me dinamik dhe atraktiv për pushuesit e bregdetit të Shëngjinit, komunitetin, biznesin dhe operatorët turistik. Shëtitorja më e mirë që është bërë I ka lënë pak gjallëri I venit edhe çdo darg ka lëvizje, ka popullsi nga punët më të mira që ka bërë bashkia. Për mendimin tim, shëtitorja është një diçka shumë e bukur, sidomos për lëvizjet që bëhen darg për qytetarët që kanë ardhur këtu për pushime dhe për shfrytëzuar ajrin e mbrëmjes që është ajri I detit është shumë I mirë për pushuesit dhe krahas këtyre të tjerave është një diçka që është drejt përmirësimit të dukshëm nga e kaluara. Është një diçka shumë e mirë për pushuesit dhe tregon punën e mirë që ka bërë bashkia me stafin e saj, punonjësit e saj. Për këtë pjesë shëtitore, se mu më pëlqen, është shumë e mirë, e plot, e bollshme, një anikra, më pëlqen shumë e mirë, e sistemume, me gjitha parametrat. Ndërkohë në të gjithë gjatësinë shëtitore së re të plazhit Shëngjin dhe asaj ekzistuese do të ndërhyhet për rehabilitimin e plotë të sistemit të ndriçimit, duke instaluar teknologjinë avancuar të sistemit LED.